Ja çfarë shkruan një gazet atje në 12 qershor të vitit 2010 rreth ndalimit të një bande që trafikonte drogë nga Holanda në Itali. Arrestohet Artur Bushi. Detoturi, shkruan media italiane. Una vera e propria banda, thot Varese News. Media për disa kohësh ka publikuar dhëna për këtë ngjarje të arrestimit për drogë të deputetit të Edi Ramës Artur Bushi. Ja ku është gazeta italiane që publikon këtë lajm. Kryeministri ynë italisht folës që e përzgjodhi detoturin për ta futur në parlament, tani ka vendosur ta kandidoj atë dhe për kryetar bashkiet Krujës. Aty pra është fotoja e kandidatit të Edi Ramës për Krujën. Dhe kjo, tjeni të bindur, nuk është tabela e nxënësve të dalluar ndonjë shkollë, po si të shini, është tabela e policisë dhe karabinerisë italiane, ku shpallet apo publikohen fotot e bandës drogës.